Miq, përshëndetje. Jemi sërish së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë dhe kontinentin evropian sipas Meteoal. Moti kthjellët po riftot do të jetë dominues në të gjithë territorin e vendit, vetëm gjatë orëve të paradites, sepse pas dite parashikohen kalime të lehta brendësirash, ku më të dukshme do të jenë në zonat veri lindore dhe ato juglindore të vendit. E njëjta situatë moti do të na shoqëroj edhe gjatë natës. Temperaturat e ajrit do të pushojnë një rënje të ndjeshme në të dy vlerat ekstremale të ditës. Era do të ofrojë mesatare si në tokë dhe në det, me shpejtësi deri në 25 km në orë nga drejtimi veri lindor. Përpasoj, në brigjet e Adriatikut dhe Jonit do të gjenerojë dallgëzim 1 deri në 2 ball. Po cilat do të jenë kushtet atmosferike për 24 orët e ardhshme në vend? Masat ajrore të qëndrueshme do të vijojnë në vendin tonë duke diktuar kështu mot të kthjellët në zonat bregdetare dhe zonat e ulta, por me kthjellime dhe vrensira të lehta do të paraqitet pjesa malore. Parashikohet që dhe orët e pasdites, duke përfshirë edhe natën, të mbeten në ndikimin e motit të kthjellët por të ftohtë. Zonat më të ftohta do jenë juglindja e territorit. Temperaturat e ajrit do të pushojnë rritje të lehtë në orët e mëngjesit, por mesdita nuk do të sjellë ndryshim të tyre. Era do të fryejë lehtë dhe mesatare, duke arritur shpejtësinë deri në 20 km në orë nga drejtimi veri lindor dhe ai lindor. Kjo do të bëjë që në brigjet detare të gjenerojë dallgëzim deri në 1 ball. Për 24 orët e ardhshme, moti kthjellët por i ftohtë do të mbetet dominues për vendet e rajonit, si pasojë e qarkullimit të masave ajrore me origjinë lindore. Ndërsa, përsa i përket kontinentit europian, do tjetë gadishulli iberik dhe ishujt britanik, të cilët do tjenë ndikimin e vranësirave dhe shirave të konsiderueshëm. Kureshet më të dëndura do të bie në Portugali dhe Britani. Përsa i përket pjesës tjetër të kontinentit Europës, do të jetë në dominimin e motit të kthjellët, por të ftohtë. Ju falenderoj të gjithve për vëmendjen dhe juroj një fundjavë të mbarë. Bashkë ritakohemi nesër.